Lidhur me materialin që ndoqëm në fillim të këtij edicioni lajmesh, që kishte të bënte me propozimin e socialistit Erion Braçe për t'i dhënë disa ditë pushim grave gjatë ciklit menstrual, në këto momente do të kemë një bisedë përfaqësuese në rrjetit për fuqizimin e gruas, zonjën Ines Leskaj. Zonja Leskaj, të përshëndes nga studio e lajmeve e MCN. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zonja Leskaj, si e pat propozimin e deputetit të Partisë Socialiste Erion Braçe? Për ne, çdo propozim që lidhet me çështje që i takojnë barazisë gjinore, çështje të fuqizimit të grave, edhe të konsiderimit të çështjeve të përditshmërisë dhe nevojave të grave dhe vajzave, patjetër që mirëpritet. Është momenti i dur, përveç faktit që ne e dim që gratë dhe vajzat në Shqipëri kanë shumë problematika të tjera, ka një sistem mbrojtje dhe shërbimesh të munguara, po për të mos ndaluar këtu, ne kemi kohë që dëshirojmë të flasim dhe të nxisim dhe të shtyjmë përpara pikërisht gamën më të gjerë të çështjeve që i takojnë spektrit ose barazisë gjinore në përgjithësi. Kështu që edhe në linjë me direktiva për shembull të Bashkimit Evropian, apo konventa ndërkombëtare, apo konventa e Stambollit, e njohur ndryshe, që i takon çështjeve të barazisë gjinore, patjetër që çdo çështje, siç e thash më herët, që i takon pikërisht grave, fuqizimit të tyre, edhe forcimit të tyre, është e mirëpritur nga ne. Kjo është një praktikë e ndjekur edhe nga vendet tjera europiane, sa i takon leje që gratë mund të marrin, por në ditë të caktuara dhe jo për një kohë të gjatë. Patjetër që nëse votohet dhe ne shpresojmë të votohet dhe të pranohet në parlament, është e mirëpritur edhe ne duart trokasim. A mendoni se ky propozim duhet kishte ardhur nga një grua pjesë e kuvendit e ku për më tepër janë edhe në mazhorancë? Jo, është shumë mirë që vjen nga një burr, është koha që çështjet të drejtave të njeriu, të drejtave të grave të përqafohen nga të gjithë njerëzit, pra edhe nga burrat sidomos, dhe ne themi gjithmonë që burrat dhe djemt duhet të jenë aleatët tanë kryesor në luftën e përbashkët të arritjes së barazisë gjinore, që është e largët, po jo e pamundur. Po, ndërkaq që zonja Leskaj, një pyetje tjetër, bëhet fjalë pra për rreth 10 ditë pushim, pra për gratë ku 4 në fakt, apo 6 i kanë pushimin javor, pra të fundjavës, dhe 4 janë fundjava dhe 6 të tilla janë për ciklin menstrual. A mendoni se ky do të sillte një problem, sidomos në sektorin privat, për rekrutimin e të rejave për të punësuar, apo dhe grave të tjera të moshave të ndryshme? Patjetër që legjislacioni, unë e përmenda edhe më herët, duhet parë me kujdes, në sensin e unifikimit të direktivave siç e kanë dhe vendet e tjera europiane. Për shembull, kompani me sa di unë jashtë vendit edhe europiane, pse jo, e japin një ditë leje të tillë, por ama vetëm një ditë. Kështu që unë nuk jam shumë e sigurt me detajet të propozimit, edhe se si do të rregullohet kjo me procedurat e dhura, por unë mendoj që do të rregullohet në mënyrën e dur, pra jo 6 ditë në total. Besoj që edhe kompanitë private, bizneset e tjerë, një nga këto ditë, të cilat nëse gruaja apo vajza do ta kërkojë, nëse ndodhet në pamundësi shëndetësore, mendoj që do të jetë pikërisht 1 ose 2 ditë që do të lejohet dhe do të paguhet pikërisht kjo leje. E kuptoj. Pra, edhe në vende të tjera të botës që ju thatë pak më parë që aplikohet diçka e tillë për grave, ju paguhen ditë të punës, apo jo? Po, 1 ose 2 ditë pune, në varësi nëse ju përmendët fare mirë biznesin dhe kompanitë private, nëse administrata shtetërore do të merrte një vendim tjetër, në varësi edhe të legjislacionit, e thash edhe procedurave të duhura, kjo është e kuptueshme, por kjo varet nga mënyra se si do të rregullohet pikërisht udhëzimi i dur lidhur me këtë ligj. Pra, në këtë kuadër, a mendoni se është momenti i dur, në opinionin tuaj, për të përgatitur një projekt ligj të tillë, ju si organizata, a keni marrë ndonjë iniciativë që lidhet me këtë çështje?
Ne kemi diskutuar për hir të së vërtetës me njëra tjetrën, me organizata tjera që punojnë për të drejtat e grave dhe kemi thënë që është koha që ta sugjerojmë një pikërisht një ndryshim të tillë, mbase edhe në ndonjë nga ligjet përkatëse. Nuk e di nëse nuk jam shumë mirë e informuar nëse zoti Braçe kërkon një projekt ligj të veçantë për këtë, pra që të hartoj një projekt ligj apo draftoj një ligj të veçantë. Kjo mund të jetë pjesë edhe kodit të punës për shembull, por specialistët besoj të ligjit do ta vendosin më tej. Zonja Leskaj, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe të uroj punë të mbarë. Faleminderit dhe ju për ftesën dhe ju përgëzoj për iniciativa nisma të tilla që kanë bëjmë pikërisht me çështjet barazitësinore. Faleminderit edhe një herë për jush.